është që nuk është pritur në takim nga kryeministri Albin Kurti, por takimin e ka zhvilluar me kryenegociatorin e Kosovës në dialog me Serbin, zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Duket se ka një datë për takimin e radhës, përsëri në nivel kryenegociatorësh, me pikpyetje mbetet ajo që ne kemi diskutuar edhe në nisje të javës, një takimi nivelit të lartë, Kurti Vučić me gjasë në mes të shtatorit, apo shumë herë, detajet i marim nga gazetari në Prishtinë, Tomor Avdia në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Tomor, cilat ishin mesazhet që zoti Lajçak përcolli edhe për mediat në përfundim të takimit me zotin Bislimi, dhe a pritet një takim i papritur ndoshta edhe me zotin Kurti, apo agenda kishte parashikuar vetëm takim me kryenegociatorin Bislimi? Kryeministri i bisedimeve, Lajçak, ka pasur tri mesazhe pas takimit që ka zhvilluar me zëvendës kryeministrin e Besnik Bislimi. I mesazhi i parë ishte ajo çfarë ishte një lloj surprizë në deklaratën e tij, që se Serbia ka tërhequr letrën e Bernabit, që i cili në ka dërguar në dhjetorin e vitit kaluar, që për gjojën ne nuk e njohim marrëveshjen e Ujit dhe aneksin, marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ujit. Deklarata e dytë ka qenë, mesazhi i dytë ka qenë ajo për lumin Ibër, ku ka theksuar faktin që ajo duhet të hapet, po duhet kërkohet durim dhe koordinim me pasi ndërkombëtare, kurse ajo çfarë është edhe themra kilit e këtij vizite është ajo një datë përcaktimit për një takimit të kryenegociatorëve, duhet të përfshijë këtu nivelet e lartë pranë mes të kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić, por ajo çfarë ka mbetur pa u zbardhur sakt, pasi ai do të udhtojë drejt Beogradit për të marrë edhe një kohë dhe datën për të cilin e kanë diskutuar në takimin e mbyllur për afro 2 orë në zyrën e Bislimit, ku siç duket Bislimi ja ka dhënë një datë për këtë takim, por duhet edhe okay i cili duhet të merret në Beograd nga pala serbe, pra se cila do të jetë data sakt për një takim. Ajo çfarë mund të theksohet sipas burime që ka rritë tek ECD aty CNN, insistimi ka qenë që takimi të realizohet para fillimit të sesionit vjeshtor të Kombeve të Bashkuara para në New York, por pala jon ka insistuar që ky takim të zhvillohet pas këtij sesioni, pra i bjen që nga fillimi i tetorit a do të jetë një datë në javën e parë të tetorit, pritet të zbardhet shumë shpejt pasi Azoi Lajçak do të ketë edhe një, po them, një miratim ose një okay nga vetë qeveria serbisë ose negociatori Petković, i cili pritet të takojë gjatë ditës së sotme ose në fillim javën e ardhshme pranë në Beograd. Ndërkohë ka gjasa për një takim Kurti Vučić, ndoshta ajo siç ne kemi diskutuar më herët brenda muajit shtator, por kjo vjesht, pra para zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka gjasa që bëhet të ndërmjetësojë një tjetër takim të nivelit të lartë? Po, kjo ka mundësi, pasi duke që kryeministri Kurti e ka dhënë një okej dhe pasi zoti Bislimi e ka një datë dhe ka përcaktuar një datë, por a do të pranohet nga pala serbe, kjo është pyetja cila nuk është zbardhur akoma. Duket që kjo do të jetë një takim ose një datë e cila paraqitet pas një presioni të madh. Duket që edhe vetë zoti Kurti e pranon këtë takim për arsye se pritet edhe ndrimi i drejtuesve të lartë të Bashkimit Evropian, ku siç duket pas largimit zotit Borrell dhe do të ketë një tjetër frym të dialogut, dhe kjo është fryma e re që pritet të vinë nga ish kryeministri Lutanis. Pra, këto janë ato detajet cila te qeverioni ka para, dhe duket që kjo është një marrëveshje e pranuar tani nga qeverioni që do të ketë një takim në mes të tyre, por saktësisht duhet pritet edhe përgjigjja e palës tjetër, dhe siç duket negocimet e vazhdueshme kanë bërë që ose kërkesat ose zhvillimet e fundit në terren, duke përfshirë të lumin ato debati për urën e Ibrit, pra protestat që pritet të zhvillohen gjatë ditës së sotme dhe në vazhdim.